Kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi ju përgjigj deklaratave të kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në lidhje me takimin e saj me banorët e kombinatit, duke u bërë sërish thirrje gjithë banorëve që ju janë dëmtuar shtëpitë nga tërmeti që të mos dalin nga banesat e tyre. Tu nga Njësia 2 përsëri u bë thirrje të gjithë banorëve të kombinatit dhe dvorës të mos ikin nga shtëpitë e tyre dhe mos lërojnë pronën e tyre pa pasur një kontratë me shtetin shqiptar, që u merë përsi për t'ju rikthej shtëpitë e tyre në vëndet që i ku e kishin, sepse ata janë pronarë, pa pasur ata një kontratë, dy palqën, midis banorëve dhe shtetit, pasurit e tyre do të zhduken, do të fshihen nga regjistrat kadastral, ashtu si që ka fshirë pronat e qindra dhe mira qytetarëve të tjerë. Duke ju referuar dhe planit të Bashkisë së Tiranës për rindërtimin, Kryemadhi tha se projekti planifikuar të zhvillohet në Vaqar ka një numër të vogël banesash. Ka shpallur fondin e rindërtimit Erjon Velia 70 milion euro për kombinatin, mbi ç'plan, mbi ç'projekt, sa godina do ndërtohen, sa familje do rimbursohen, sa familjeve do ju jepen apartamentet. Ka thënë do t'i çojmë banorët e popullitëve në Vaqar. Vetëm 1/3 e apartamenteve që ndërtohen në Vaqar do jenë për banorët, 2/3 do të jenë biznes. Sipas kryetares së LSI-s, të gjithë ata që kanë votuar Partinë Socialiste po largohen nga prona e prindërve në mënyrë të padrejtë.